Shikim pak edhe temën, si ka votuar qytetarët online të shqiptare.com dhe Report Televizion. Ndjekim dhe mendimin e regjis, shikojmë pak temën, por gjithashtu dhe mënyrën se si kanë votuar shqiptarët në lidhje me këtë ide që ka propozuar Report Televizion dhe Shqiptarja.com. Tema ditës, a duhet të lejohet mjeku të punoj njëkohësisht në spital publik dhe në spital privat? Numri total i personave që kanë votuar është 2181, po mendojnë 12.1%, jo 83.8%, nuk e di 4.2. Pra, me sa duket, qytetarët nuk duan që mjekët të jenë të dy punësuar, por o të njëra, o të tjetra. Kjo është e tema që ne kemi përcaktuar për sot. Vijojmë me shëndetësinë, sepse është shumë e rëndësishme dhe ka prekur shumë qytetarë. Patjetër do të flasim edhe për temat e tjera, por besojmë më shumë se shëndeti nuk vlen asnjë gjë tjetër, pasi me ato që u zbuluan te onkologjiku janë ngjarje shumë të rënda. Shkojmë një herë te telefonata e parë pa humbur kohë. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, nga telefononi zotri? Unë këtë ka Juglindja. Po. Tani përsa i përkit të thej temës i kini ven juve. Po. Esë jo 100% e drejt, për esë mbi 1% e drejt. Pse do vasti? O e dy punësim në këtë zanat të këtilë, që ka të bëjmë e jetë njeri u, nuk do të ketë. Se a ju avar ati në shteti, i kërë ishë dje. I isha për vizit në kardiologu. Orari më të më vjetë, a i rrë morë një e në qerek. Gjithmonë, kë avas është në përbër një klinikat e qytetit. Po ku, mund të themi poliklinikën, doni të thoni dhe emrin e mjekut, pra të bëjmë më konkrete. Ne nuk kemi asnjë shqetësim. Qëse ju doni, kritikojni gjithë ose më thoni dhe emra për ta kuptuar njerëzit, ose qytetin pak. Ta i ba në temi, si mbaj me temi në atjo. Po qytetin. Ta shi, ky e ti pëse vjën e vonesë, se ka në spi që bën ato, si që e skanerit e kësaj, zemrës. Po, bën vizita, po. E, se ambulansa nuk u ka. Nuk e bën do të eko në ambulansës, se s'ka, e ka aju në spi. Ambulansa ku? Ta themi qytetin. Se ndoshta në digjon dhe dikush nga politikë bërja dhe... Nga Korçë, ata themi nga Korçë. Në Korçë. E. Si ka mundësi, një qytet ka që i madhë që ndërqarku dhe nuk ka. Po thoni ju? Nuk u ka. Se eko... Po nuk gjenë eko do të fjo, se eko t'ja në përspite doktorve. Ska eko ati t'a bëjaju në ambulansës. Asë të të dërgojnë në spital, t'a bëjshë në spitale. Po thot... Hajte në shpito të të apremeko. Sa kushton? Sa lek? 25.000 të vjetra. 25.000. Po, unë ashtë i kam pensionit. Iku qere kuj pensionit. Edhe sa rriti ikin drita uj, mos e pyet, që uj e së statë, në mën, sa me droku, i bje që të pagua 7.000 leka, mos e shumë të 8.000 leka. 18.000 leka janë vetëm të vëshja në Korçë. Edhe së gritë njeri. Të leo një ditë më të vinë tiranët të zhjilë vatura, si jeshtë. Sa është të vëshja? Trirë me rëndë të vëshja, se sa ujë që anëzojmë. Jo yri ujë, jo dori ujë, yri ujë zi, dori ujë zezë, yri në këtë vëshjave do atë. Më gjitha të, më leoni të bëjë edhe, ta bëjmë pak bashkëbisedim. Ju në Korçë keni një fatë, do të quaj kështu që ujë qezmës është i pishëm. Ju siguroj që në krye qytet njerëzit paguajnë ndoshta 2 fishin ose 3 fishin ose edhe në qytetet tjera, nuk e di, po përflas Korçën që kam informacion e di dhe vetë, në qytetet e tjera duhet të blehet uji i pishëm, pra nuk përdoret shumë uji qezmës. Pra keni një fatë... Jo, nuk kemi të pishëm, ujë ne kemi të mirë. Po, po, po. Nuk kemi për ujë. E vërtet është, e vërtet është. Në ujë ne kemi të pasë, që pakua të pasë një ujë unë ty? Je di të ruati që ishtë që në banë takë më të pasë është ujë. Jo, unë të bëjë analizë e ujë privatin në shpi. Se ja kishe një ras për bje në një lokal këve bje në kafen ati, i erdi fatura 30.000 lega për analizë në ujë. Spuka e në shizë ja ti të analizë e ujë. Analizë e ujë dhe të përshizë i shizë, ja unë si privat. Ja këshu është të. Një mënyrë si e si të avirin. Më të gjonë? Po, po. Ju të gjonë edhe shumë shqiptarë, jam i sigur. Ja të kam një problem e pensionet.
Po. Ushtarakve. Se nuk zine një statistikë. Sa ushtarak që ka vitin 1925-a? Sa ushtarak janë vrarë? E sa minatori janë vrarë? Po përse duhet të nxirren? Kush është qëllimi? Po, pat një problem me linjën zotria, që ose do mund të na telefonoj, por shkurtimisht që ti mbaroj. Do i lutesha që në një kohë sa më të shkurtër të japim mundësi të gjithëve të i thonë shqetësimet e tyre. Patjetër për temën, por dhe ndonjë shqetësim personal, do doja që ta bëni më konkrete të thoni të paktën emrin e qytetit ose ta bëni dhe më me emra, që ose keni ndonjë denoncim që njerëzit ta kuptojnë se për çfarë bëhet fjalë. Shkojmë të telefonata e radhës, kemi qenë në Korç, telefonata e parë. Shkojmë të telefonata e dytë. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Po, nga telefononi? E Tirana. Po. Fshesim i keni lidhje me temën, por ende një problem tjetër që keni komunitetin tuaj. Edhe me temën, po më shumë, si fillim doja të shpreh angushtime për Ismail Kadaren. Apo? Pa tjetër. Gjeniu letrave shqiptare. Më i madhi i të mdhime, nuk ka tjetër. Po. E, të gjithë bashkë përbënin se ne... Po, ky si do qoftë ishte një shkrimtar shumë i madh edhe në rang botror, edhe pavarësisht se vdekja vjen edhe nuk të pyet, a ka lënë mbrapa kështjellën e krijimtarisë së tij. Duke lidhur pak me librin Kështjella, e kanë fjalë. Patjetër. Na ka lënë dhe një kështjellë me krijimtari, kështu që ai do të vazhdojë në përjetësi të jetë pranë njerëzve dhe pranë brezave dhe pranë të gjithëve lexuesve sidomos. I shpreh ngushëllime, domethënë familje. Tani, për mjekët ishte fjala. Nuk është problemi se mjekët punojnë aty e këtu e këtje. Ata mund të punojnë kudo, po në bazë të një korrekcie ligjore të kontrolluar. Nuk është e thënë se punon atje ose punon këtje, sepse ta mjekë kur shkojnë në spitalet tjera, bëjnë operacione dhe këtu dhe atje, dhe është shumë e nevojshme të shkojë ai. Në qofë se të qësë u tëja, supozojmë, nuk ka një punë për momentin, a i shkon të privati dhe bën një operacion dhe shkëton një jetë. Nuk është ky problemi. Problemi është sepse këta janë jashtë kontrolit. Jashtë ligjeve. Dhe edhe një pjesë të fajt nuk e kanë mjekët e ka shteti që nuk i fut në shinat e ligjit. A nuk mund shkon të njerë ministri atë shikon të e onkologiku qëfar bëhet? Për çfarë je ministër ti? Për të bredhur lart e poshtë? Si impenjohemi në familje kur na smuret një njeri? Mblidhen gjithë dynjaja dhe mendjen e kemi atje. Po si ka mundësi për ky shteti nuk u intereso ka për të smurët e onkologjiku që është smundja më e vështirë dhe më e dhimbshme për njerëzit? Ky kryeministri nuk shko ka dot njëherë atje të marrë takim direkt njëherë me të smurët. E të tjera, tjera, tjera. Dhe në fakt mjekët kanë abuzuar, sepse ligji, ose si të thuash, ky hani këtu është pa porta. Hani vla do të ketë porta. Jo, hyre dil kush të doj, e bëj qëfar të doj. Pra këtu nuk funksionon ligji. Dhe këtu s'është nevoja të funksionoj ligji kur bëhen skandale, po këtu ligji duhet të funksionoj para skandale. Dhe qarën si e ka që dënohet një mjek tani dhe kam vdekur disa pacientë atje për ilaçe. Kjo është më të mërshme se sa vetë vdekja atyre. Hajti dënojmë ta tani, ti masakrojmë, more pse e letë lirë. Ju zotri shkonin punë aty se doni apo se keni një kontrol nga ana e televizionit report. Ju keni një orar, keni një program të cilin duhet të zbatoni, po mos të zbatoni si. Edhe ju mund t'ikni nga puna, t'bini kur doni, t'ikni kur doni, po atë është lëkush. Apo jo? E drejtë. Dhe ky është problemi, nuk është problemi se do punoj mjeku. Mjeku po punoj është mjeku, do që t'jetë. Dhe jep shërbime që nuk mund t'i japi dot njëri tjetër.
Nuk kemi të bëjmë aty me një bim që e ushqyem mirë se ushqyem mirë. Aty kemi të bëjmë me jetë njeriu. Kemi të bëjmë me dhimbje njerëzore të shoqërisë. Mirë. Se të nga të sëmurët vuan e gjithë shoqëria. Pra unë them që ligji është ai që duhet të udhëheqë punën e kujdo, gjithashtu dhe të mjekëve. Faleminderit. Faleminderit. Ditë të mbarë. Ditë të mbarë. Ditë të mbarë, ishim në kryeqytet, telefonat e parë në Korçë, e dyta në kryeqytet, pothuajse telefonuesit po bien dakord edhe me votimin, pra duhet të ndahet kjo puna e punësimit të mjekëve jo kohësisht. Pasi diku do të çedonte, pra nuk do ishte i njëjti impenjim. Padyshim pa harruar edhe oraret e gjata që ndikojnë. Kalojmë tek telefonata e tretë. Alo, mirëmëngjesi. Po, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi zotri, nga telefononi? Nga Shkodra. Po, përshëndetje Shkodra, mirëmëngjesi. Dëgjoj zoti gazetar. Po. Unë do të thosha një diçka. Kjo tema që thoni ju a duhet të punojnë edhe privat edhe shtetëror. Faktikisht është edhe në shtetet e Europës. Unë po t'jap një shembull, kam një vëllai që jeton prej 26 vitesh jeton në Belgjikë. Dhe atje funksionon edhe privati edhe shtetërori. Ai ka klinikën private, por ama te privati funksionon gjithçka sikur te shteti. A kupton? Një lloj si në shtet. I paguën shpenzimet atje, por ama ka një nënshim tjetër, sepse të përgjigjet shteti. Një lloj si te spitali, ke të drejtë të shtrohesh në spital, edhe te privati, edhe te shtetërori. Zën te shtetërori, shkon te privati. Por ama shteti ty të kthen në llogarinë bankare, të kthen ato që detyrohet shteti ty. Nërsa këtu tek ne është ndryshe. Tu tek ne shkon te privati, shteti s'ka përgjegjësi për asnjë për këtë punë edhe marrë punë. Mirë po që e keqja është që ne nuk na funksionojnë spitalet shtetërore, më rëzëtëni. Spitalet shtetërore janë këthyë një gjenje që e dinë shumë mirë edhe ullheqja nga kryeministri e deri poshtë, se si kanë kenë, se nuk u kara bombe, kanë ditë shumë mirë, por rëziku i tynë edhe duel sheshit të shti. Po si nuk e di ka ministre e shnetsis, po si nuk e di ka shefi i pabjorit, po si nuk e di ka drejtori i spitalit, po si nuk e di ka edhe kryeministri mure. Po si kanë ka kjo punë përgjegjësia individuale, po kjo skandaloze mund. Po si kanë ka kjo punë, manë përgjegjësi vetëm doktori e s'manë shefi, manë përgjegjësi shefi po s'manë drejtori, nuk manë ministre e shnetsis, nuk manë kryeministri, po këtë drejton kjo kryeministrë. Po kjo vetë i ka vunë, i ka aminua të gjithë. Kush i kontrolon këta, më rëzëtni? Kush është ai që i kontrolon këta? Pra nuk i kontrolon asë kush. Dhe do më thonë që këta li balisin si të duen. Si kënë ka kjo punë kështu? Pra nej, unë kam përshtypjen që me 2000% astashti nuk do të bojnë gjo. Do janë broshkullat tona, janë premtime boshe, janë me fol bukur dhe në fund gurtën strajsë, si thomë na. Shkodronë. Pra ne i këtu duhet vehen spitalet e në vijë, duhet të shërbet popullit, taman si që duhet përsa i takon mjekësis. Dhe jo në këtë mënyrë. Duhet të rriten rogat drejt të doktorve. Para ma të ketë një listë forë që në kjo se kë luë me bishë prapë, nuk duhet të punojnë atë. Nuk na duhen gjënë këta që të onkologut ne. Ta nuk do të punojnë ma në mjekësi, më rëzëni. Ska, si, qëfar i duen poplit këta? Për shërbjës i deri sot? Për jo, zëti. Ta nuk duen gjëmë. Nuk ka nevoj poplit për këta loj mjekës. Pra këta nuk janë mjekë. Këta janë grabicarë. Këta janë me dëvanë smurë. Ma të e përse që jenë. Nuk janë me shnush këta. Ka doktora nuk i fus një fesë. Ka doktora shumë të mirë. Ka doktora të mirë. Por ama një pjesë e malle janë kësaj shkallë. Nuk ka bon vakik e që ka nëllë në spitalin onkologjik e që i kjevën në spitalet tjera, kjo është kjo katastrofë, kjo është skandal mëre me u talë bota me nemon, me shqesh bota me nemon. Edhe du me shku drejtë Europës në përsi, si shku këna drejtë Europës kështu mërëzët me. Kur dhe ti plesëm në këto kushte mërët? Në drejtë Europës, jo, po drejtë Gropës, se i cili, shkon në spitalin onkologjik, nuk shkon me të pështu, për shkon me të dek. Ajo që i kanë bëhë ata, kanë bëhë një krim dhe duhet dënohen me burg. Dhe nuk do dënohen.
Moti i mirë shihet në nadje, thëmë në Shkodër. Shihet se çfarë drejtimit kalon drejtësia. Qysh se u thot, në një ketë lirë. Qysh se i thot, rëshpijet. Rëshpijet. Nesër rrinë të lirë kretë, nesër shkojnë në shërvejnë prapa tje. Pra, ju jeni që pavarësi se kemi probleme me mjek, ti dënojmë, pra, mos japim një mundësi të dytë. Urdha? Pra, ju jeni që ti dënojmë, mos japim një mundësi të dytë. Për shkak të mungesave që kemi... Po, këta kanë vëra njerëz, mërë. Po, këta kanë vëra njerëz, mërë, zëtëni. Këta kanë vëra njerëz. Këtë fuqi i kanë pasë këta me vëra njerëz. Në këte mënyrë se me pushë nuk kanë mujtë. I kanë vëra njerëzit në këte formë. Përveç edhe që i kanë fikë ekonomikisht, edhe pasarësit e tyvë në qilonë më rapanë. Pra ne i tanë kjo se nuk denohen kjo. Ske nevoj më shku më gjatë. Nuk ashtë asë gjokje punë edhe më rapunë. Mirë. Pra ne i rama mësë dola tje përgjësia individuale, po të e mësë të mlidhin me folë bukur aty, po të dven regull, dven ligjë dhe dven spitalet. Spitalet në vi që duhet, ashtu si kur ishin, si ka gjithë bota dhe si kur ishin në kohë në Edvard Hoxhës. E më shkojnë vuna sëtë me thënë, aty këtu populli, ku me morën verin edhe i herë. Ate që pushkatoj e shduku gjithë në Shqipnisë. Pse? Sepse përne e bojnë më keqë këta. Mirë. Shto që, zëtëri, falëndejt. Ka që kisha. Falëndejt. Ditë mbarë dhe për ju, do shkojmë në telefonatën e radhës, pra pëthoj se gjitha telefonatët... Mimgjesi. Nga telefononi? Jam plëtsisht dëkor me të parafolësin. Jam plëtsisht dëkor, ka drejt, po. Jo të zjazja i shumë e burë, dhe po bëmë, së ku me kjenë, a i nuk është asë dëtë, arrat mje ka drejt. Po me gjithat e ka drejt, një, duke qasë i qikës për politikën, në... Po... Nuk e di se qa një gjoj, se qa si puna ti një me që një gjoj, mjera unë, me që shok, lumja unë. Ore, këta politikantë që vinë vërdal, e s'le në studio pa dalë, o zotë, lemeri. Andi, ti më falë arbor, po që, ore, unë abitë me këte sali, unë mërë që është kjo punë e këti, mërë që, ore, ku është kjo drejtësie, më ku është kjo, spaku, stërë, ore, ora pa na bëjnë edhe ne që të mos jemi besues me këta njerëz, se pa dhe besim se e bënë Amerikë, shikju që i bënë i këtë spagun, isha allo të shofim në i hajër. Po këshu, ora këj bashkë me të trupën e vetë që kam, ato jenë gjithë, ora ato jenë gjithë bëndit, jenë gjithë krimine, po që më gjithë fitojme se më nukën. Më që të mirëve të i ta shërë, bjerë, mësar shërë, një ka vraka prej, ka që komendant i bëndërlojët pëzë, po që ka shemë dhe gjemija i ka që letërën vërën, se ka që një rria i bëndit, ma i kriminellët. Ka që në shëgjën e vetën me Aizën, sa Aizën ka që sekretarë e Saliut. Ore, këto jetë të gjithë zhjydu në krimen, në vjellë e gjithë, po se më nëve që minisë, më s'ka lëgjo, pa, po, po, a i ka në hasi kuksit dhe ka blesh pi 300-400-500 metrë këtëror. Që mund do kënë tira, o që është kënë që jam për një, i gënë e bardhë i shkore qënë në të grupin parlamentare qënë anë i shalë që të eqizin, pa që të mos jetë asë deputet, asë i kjusht tekë. Ore, shkojt veshit bluzet e bardhë, shkojt poshtë të liberishës, më të veshit në të bluzet. Që shkruan aty e pashët e flamurin e atë gorgë, ku t'jo që ishin sa njerës, ore, janë vetët të njerës, po si më të fitoj është në gratës në liberishtë, ore, zëtri, mos i boj, ore, mos i boj qefin, asë vetës, asë të në militantët që i ka bo me lekë, ore, i ka bo me lekë së liberishtë, gjithë dhe militantët që i merë që i rritë po shpisë të imër, kanë vjellë, kanë prejë, kanë vratë, kanë qëtë gjithë kërë, gëtare komisariati që jetë gëtare dheke, ka që prokurore, o me qinë gjori të vitore e i bëja, që ka po gëtare për ti e lezë, po që është kjo më, ore janë njërës këto, po si janë njërës, e mori vullën, po ta gëzoj vullën, po do dali se liberishe, me datë një mëdhë, që dhe bëjë se liberishe, me datë një mëdhë, kujta se do dali nga i, për në qofë se spaku e në zirë se liberishe, nga e shtatë kaxi aty, asë pak nuk ka asë si që shtek. Asë qeveria, se qeveria di se unë e kuptoj atë, se ne imi ka 70 vjetës. Ora atë janë bërë, a imë bërë, e dirama se janë, kanë bërë mërveshën 2008, në zotëri,
I lirë me atë në e mbratë, që janë të të sigurimi shtetit gjëshë, së është spion, a i lirë me atë, më orës, orë e tiramës, orë pëndit, orë kriminel, orë vrazë, orë një pijë ati, ku të është ai bandit atajit komitet, atajit bërës politike. Orë e tiramës, orë më ke posit, në gjase pa dhe një shprejë dhe bëjt një gjo. Gjithatë, po, të themi, po, ta serëm pak të punën e SPAK, nuk është SPAK që e nëzirë nga Burgu ose jo, zotin Berisha, ase dënon. Se është bërë një loj gënjeshtre kjo, kam përshqipje nënë që është bërë dhe politike, është gjekë koja. Pra SPAK është organ i akuzës nga akuzën, pasaj është gjykata, pra non apo jo akuzën. Pra në thelbi janë gjykatat, nuk është SPAK. Po kjo është një loj që bëhet për të ngatruar pra opinionin publik dhe për të prishur imazhin e SPAK. Gjithsesi. Unë kam një respekt pjesë dhe konë që për ty si gazetarë, se të një gjoj në për studio, të një gjoj që ti e mështet GKO-n, mështet SPAK-un, si që mështet unë, se e kam bu Amerikant, si që mështet unë, po në humë durimi më burë me këta njerës. O, Andi, po në humë durimi më burë. Po që të përme, unë e di që ti me SPAK-un je, unë, që unë vire i familje që e më divujtë me sen, por nuk du Soli Berishën, nuk du e Diramën, nuk du i Lirëbeta, po t'ja hapi mërdosit, të sotit e Diramën, hapi mërdosit e sigurimi shtetit, ku shtjet s'pion që duket nga këzën mërë, se një gjove i dita atë i më fatë të më falë, se dhe për te, atë e Alibejn, që kura prishën në dë në litën me Soli Berishën, ka që të operativet sigurimi shtetit i ka qënë gjukat nëllët, që e të që i bamë me gojë Soli Berishën, që janë ato këta gjukatet gjithë, së dur që kompani që janë ato. Po të shifë, o zotë, lëmeri i këpunë. Po të jetë gjithë komë, si gjithë sigurimi shtetit të komë, aty. E mërtetë. Shifë, më falë, më falë, të ashtu. Hajtë miro pashim, rrëfë që më një gjove. Falemderit, ditë mbarë, falemderit. Mirë, ishim telefonata radhës në Kavaj, mos gabohem. Do kalim një tjetër telefonat, kemi ko dhe për shumë telefonatat të tjera, kështu që mërë një telefonin, shtypni numrin e Report Televizion dhe jep një mendimin tuaj në lidhje me këtë çështje, por e ndonjë shqetësim tjetër. Do i lutesha ta respektojmë kohën, 2 minuta e pak. Po, telefonata e radhës. Gat. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nga telefononi? Unë nga Italia. Po, përshëndetje. Përshëndetje. Po, më në flisni. Në digjojmë. Po, së po më ashtu. Po, ju digjojmë. A e më djekë me... Ju digjojmë. Po, ju digjojmë, jeni në transmetim. Po flasim nga Italia. Edhe, unë më thonë drejtë, unë kom qenë nga 4% në spital, se vuj edhe nga diabeti, edhe nga asma. Unë i më kom 3 ilaqët, pa lek. 3-400 euro, 500 euro, pa lek fare. Në Itali? Shko një spital, as i lek, i kam zdo gjo të garantume. Në Itali flasim, jo në Shqipëri, e? Këtu i thonë Itali, atje, pa, me thonë drejtë, këtu i thonë Itali, se edhe punër, edhe jepë të kundërbudhës. Kërse në edhe Shqipëmijë, më mdje kejtë se shpitalet njënë shumë mjë, këmë kje vend Shqipëmijë. U e më ka qarë u funë i funë, shpitalet duhet se ke kje ku më shku, ku më hy, ku më dalë. Po të shte, në fajtë e kishtë në sinemi poplë keqë, ne imë pëse në vetë doktorës. Në 5.000 lek, në 10.000 lek, në pëse në vetë doktorët me. Edhe, më thonë dhe ndurës, nuk e kënë asë i lek, u përshasë për durësin. Më thonë drejten, jesë du më mbukë që të një ndëmë. Po, edhe tjene, kam tjene, edhe kënë ndërëzë kam tjene, prapë mirë. Po, edhe shte, më thonë drejten, që i mënje ka hecë. Më nuk du të hyjë politikës, se nuk më interesanë, më më bëtë qepë, se ku është afë Shqipëni në të më televizion, turisti më mëllë, mërkullie, bukër, mëllë keqë, pa të shtë në dumë vite. Më thonë të esë, se ne, jo kësale, jo këkujtje, mu së më interesa, asë Soli Berisha, asë tjere, mu më interesa një jo.
Unë më thonë dhe, jesë jem, unë nuk kam qenë një socialist. Unë për i dhe jam, unë kam respekt. Pa i s'ka që bë vetëm. Nuk ka që bë vetëm. Se jenë e dy tjerë. Nda s'ka të salim, nda s'ka pëllirë me. Pa i mu, unë mënu me hecë. Që t'i thomë dhe mu. Mu më dhe keqë. Po, patri problem, linja me zotrin nga Italia, por mund nga telefonoj përsëri për ta përfunduar se dohet t'i bëhet dhe disa pyetje. Por kalojmë në telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjes. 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 Nga telefononi? Mirëmëngjes. Po. Në tur nga Tirana, Po. Tashi nuk duhet të nxjerrim në këtë rast. Do të kemi pak kujdes se i kalojmë dhe njerëzit pesimizëm dhe vendim krejt mjekësinë. Mjekësia në Shqipëri ka ecur përpara, nuk ka diskutim, por to që ndodhin në spitalin onkologjikët është një turp. Turp. Tashi mjekët duhet jenë human. Në qofë se një smurë shkon pare mjekut, a i shkon për të shpëtuar jetën, dhe mjekët duhet jenë të qështosha i betimi Hipokrati që kanë dhërë dhe duhet të zbatojnë pak, janë teori, dhe nuk të dishohin nga gjepat. Unë kam patur një rast konkret që jam të kom shkuar në spital, pa përës dhe jetë jashtë, dhe jam shtruar në spital, jam operuar, dhe për të thëmë me si qëritet nuk kam dhe përgoj se lek. Atere, përse? Kam shku të një rezat gjani, të një doktor urolog. Nuk e njohin fare. A, nuk e njohin fare. Po ja është zëgën ishtë i respektu, shumë i shumë, po një letër, të qia, për operën, ka të kunde kirurgia. Kirurgia në Shqipëri, unë jam operuar dhe në italiane, të kirurgia në Shqipëri është në standardet italiane, europiane. Nuk du të keshë përdori doktorët to. Doktorët du të jenë njerës në ratë të parë. Du të amendoj si familjarin e tyri. Ja, doktore, e që më më bëhe viktim, ke kanal, ke Top Channel, bëhe viktim për burin e vetë. Dakor, mund vinde këtu keq për burrin, pa ajo duket shumë hipokrite. Sepse dilte komplet në hipokrizia. Ky doktor Esha si ajo që doli më, ka edhe të tjerë, ka me 10 doktor. Duhet ti identifikoj dhe për menimin tim. Për spitalin onkologjik përgjithësi kryesore ka që nga ministrja, ke shefi pavion, drejtoresha spitalit, ajo ishte shefa aty, sepse të informacionit i kanë të sakta kur mungojnë ilaçet. Mungesa ilaçeve nuk kërç faj mjekëve, por mjekët diç bëjnë. Mungojnë ilaçet e shfrytëzojnë momentin për të bërë korrupsion, e shfrytëzojnë momentin për të marrë para. Kemioterapia është të ligjë, nuk mund të thosh klientit çka që i tërë kemioterapia. Ti thosh mungon të gjetë bi dhe të bësh alarm. Nëse një klient të vjen për para mjekut, nuk ke kemioterapinë edhe kryeministri do ta marrë vetë. E di çfarë do të thotë? Sepse ajo me ligjë gjithë botë kemioterapi të arrestojnë me po kemioterapi një akë spitalit. Se është një latë që kushton me miliona euro. Nuk me mija dhe mija euro kushton një flakon. Sepse kam një eksperiencë të hidhur nga një familjarimi që ka bërë Itali. Nuk lejohet në mënyrë kategorike. Morë po të lutëm shumë. Si ka mundësi vjen një aparat, që është e aparat kobalt? A e shpër në Afrika, zëzbi. Kushe ka marat aparat? Kobalt, më bërë rezë kobalt. Që i kalen për cipë të stëshik të punë, duhet të mbaj përgjësi që nga ministë ishë Manester Liu. Aje Manester Liu duhet mbaj përgjësi për këtë punë, pëse ka ndodhë kjo, pëse ka mungu kemioterapia në spitalin onkologjik. Kjo është kryesoria. Dhe këta doktore, që i qënë ke spitalin private, nuk ka si të drejtë. Si ka mundësi? Dhe ajë ligje që të mu vendës për spitalet, që doktore që punën shef, punën profesor, ku i bëgjë të përshme shëtëtarë kjo? Ai punën, në universitet. Ai punën, shef aty, ai shkonem, hap spital privat, pasaj të bëtë, më falë, spakut me edhe me këtë punë. Të vejë të kalej në sit të gjithë spitalet private që janë nërtur Shqipëri. Spitalet private janë mafioze në Shqipëri. Ka një mafje gjallë spitalet private. Që është spitalet private, po nuk i ka Italia, në gjithë rrugë ke spital privat dental. A bëj industri, bëj me njërzit. Laboratore analizë është në gjithë rrugë të Shqipërisë. Ku ke sigurin të laboratorë, që është kjo më? Përndaj, përmendimi tim, që në mështë të spitalit private, këto i duen kontrolu u mija. Por, shtetit duhet, që nuk është se spaku, nuk ka shtë gjitha gjërët, duen informacionë dhe njërës më së heshtën. Kur kam një halë, kur jam i smunë, më vëllit ashtë që të vaj alarm dhe unë. Se do këtë unë dhe, edhe njërës më së presit, se do një skandal tani. Kur shkojnë ke spitali, njërësit të tjenë matë nërgjeshim, ka një halë, ta në rjezërin, ka një kështë që rusë e i smurit. Mos të leja aty.
Unë po të shkoj aty dhe nuk ka i lakshën e bëjnamin, në kuptimin e bëjalarë. Si kam si më qëmë mu, aj doktori, aj shëndorë që me tërë turpë me e pa, që ishte frërë, si gomarë. Edhe më hikët aty e frapët e më gjukatë. Po si s'ka turpë, aj jetë më, a ka fëtyrë, po këta s'jen njerës më mërët parë. Edhe politikanë, nuk kanë patriotë, këta s'jen patriotë, gjithë të deputetë. As nuk më të shkojnë deputetë aty në spital me kontrolu. A kanë varësi, kush e kanë varësi mjekësinë, shteti kush e kanë varësi, ka përgjegjësi dhe politike. Edhe përgjegjësi dhe politike për të gjitha ato. Dhe Edirama ka të drejtë që imë doktorët atje. Po Edirama duhet kishte shkarku të parën, drejtoreshën, ministrin, shkarkim në puna. Pse ka rrugë skandal? Se pse ti nxjim spitalet kreshë me këtë skandal që ka në onkologji? Sërpun funit, ka spitalet në Shqipëri, ka të gjitha spitalet e Shqipërisë, kanë bërë përparim, e kënë Kier, e kënë Lek, spital 3, e kënë gjithë Shqipërinë, spitali janë ndërtuar, ta fun, o kënë spitali e rinë Tirana është si spitalit jakshtetit, në salë dhe kirurgjisë, u më dhëmë salë a kirurgjisë në Tiranë është standart me salë dhe kirurgjisë në Romë, ku jam operuar. Është në kërgjënë që mjeku, që mjeku të kërkojnë rrugë më klarë. Pra janë një sërë arsyësh, E i qimë bilet të po. Kuska i latë, mjeku, kuska i latë, mjeku, pësë zë më pratetë, falë. Të lutë, pësë se në rinë zëri mjekët, pësë së qohën mjekët, kur nuk ka i latë në spital, e qohën mjekët, jëtë morin 100.000 lekëshe. A kësë ka se njërë, më. Pësë të morin 100.000 lekëshe. Nuk ka i latë, zëri, më kamë, së moni është me këto mërë, nuk ka, a diqëve të dhëtë një fjallë, më pa fjallë, është fjallë e dhejmë shumë, së të rrje djetë për para, të thotë kam të mërë, ti të thotë nuk kam i latë, me të të mërë, i kem disë, për që shkjëmë, kësë është pa kërkonë, të nuk është pa kërkonë e ndërhojtë, që nuk më voshë, të pakëtë, në edinim që në kërkonë e ndërhojtë, nuk ti që kemi terapi, edinim, i ra pika, thërë ku janë të kontratat, si ka pas dhe gjithë njëri të lidhë kontratë, me mpro kemi të kemi e terapie, do tjetë në kontratë të rrë, i la që do tjetë në kontratë të rrë, që është i beshja, levis me dosë e këbeshja, bërë për beshja, që ka bërë të lavere beshja, pse edhe spaku, pse ma 5 vjetë a ma beshja me dosë në vërkëm, a i ka bërë të lavere aty, shteti i ka dhënë shteti, nuk i ka fajtë kërministri se vjetë beshja, që ka kërministri se vjetë abjarë medik, që ka kërministri se bëshkojmë dhe fundit të kësaj pjese, po. Mirë, falenderit. Ditë mbarë dhe për ju. Ju bëjthirë, ju lutem, tregoni humanit për para pacientit. Po, pa tjetër. Mirë, falenderit për telefonatën tuaj. Ditë mbarë, tani është momenti për të shkuar në japësirë me reklama. Do kalojmë shkurtimisht e lajmet, më pas do të ndalemi përsëri gazetat, Eldin e Taxi Lux, dhe do kemi dhe një tjetër round me telefonatat tuaj. Duke din që fëse kam gati telefonatën e radhës. Po, përshëndetje, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, nga telefononi zotri? Nga Gjirokastra gjithmonë. Po, përshëndetje. Kjo punë këtire doktorve që të punojnë ote privati, ote shteti, kjo për mua nuk ka asë një qoftë të bëhet e liqme ove e pa liqme, nuk ka asë një vlerë. Sepse përderi sa grupet kriminale lidhen me njëri tjetrin që në fund të botës në Ekuador dhe deri këtu edhe doktorët do të lidhen me njëri tjetrin dhe pa tjetër që a e që punon në shtetëror do të jetëve privatit dhe do të marri lekët. E para, e dita këtu në qoftë se spitalet nuk pajisen me të gjitha aparaturat që të ekzaminohet pacienti detyrimisht që privati do lulizoj, do përfitoj dhe do zhvati këtë popull. Po këtë popull të harroj shëndetësin, falas dhe si do që të vijen ligje dhe sa do që të shtrëngohet dhe të kalohet të vjet në morset, këtë popull të harroj këtë gjë që nuk ka për të ngritur kokën kur. Pse? Sepse me gjithë të skandal të thash pak dje që kjo për mua është mbas 97-ës vinë kjo i kjo ras që të marrë shjet njerëzit kriminelli të amer jetën, po të delë për balë dhe të amer me plumë, ku se ki doktori të amer pak e nga pak, dhe të bënë gjithë pjesin të shpije në fukaralëk, mosket, as të pi kafe në shpi, pa lemë të hajbuk.
Se një fis për një të sëmur arrin deri në 50.000 euro që mbledhen të gjithë dhe si t'ja bëjmë. Dhe do thoshe atë, në shprejën popullore këtu është bërë Bir Selmani në nësë këtë qaj më parë. Që që nuk bëhet më për deri sa kaloj ki skandal ka që i madhi, ka që i madhi. Dhe ministri a shëndetësit nuk mund t'i flasë për pamjen e saj, po për lafologjin, do t'i thoshe atë di fjalë. Ja zëk dhe turp të kesh, ti nuk je asë ministre, nuk je asë njeri, nuk je asë nën, asë motër, asë gjë. Ti duhet që edhe në dorhegjen urgentisë. Pse? Se ki skandal që është bërë, onkologu, ki është në shdo spital të Shqipërisë. Është në shdo spital të Shqipërisë. Nuk ke, ku të kja është, s'ke gjakundi, është absurde. Shëndetësia është bërë thjesht, është private e tërë. Më mirë këta shteti të kaloj privatisht, do marri masa mu. Vetëm të bëj tarifat të ullëta dhe se ne me private me privat punoj. Me privat, mu. Asë gjë, mu. E meri ilaqet, vjetë në spital të thotë, ikë të farmacia, nuk se më kanë qashuar farmaci për vetën time se kam vojtu shumë dhe kam bërë dhe ndërhirje në zëmër, por nuk më kanë gjë ikë e mere në filan mëndë. Nuk plasë për atje ku u bërë, atje s'dua të zdem i për bile, i për shëndes, për shërbimin, po. Ko e bërë? Në shdo lojë spitali i ke mere, kam një rast para 5 vjetës. Në ra një shok nga 12 shkallë të drujta në qatë pazarit, janë zira të ditë e kusha ku pola që shiten suvenire në këto. Dhe për një kokër, për t'i ullur tensionin, kam ikur i sëmur, kisha 2 vjetë që kisha bërë ndërinë në zëmër dhe me kam vajtë në një farmaci me zi e kam gjetur që kam qua në spital për të shpëtuar. Që plus, kishte probleme tjera dhe kish ikur urina më falni për sprejnë e këto, nuk ishte një kokër spitali në drukasër. Që t'ja ikte për momentin dhe për t'i dhe në fuqi dhe për t'i dhe në jetë. Ka rritur shumë gej, kjo ka vite, kjo ka që me saliune që me edhine me tëra, por neze. Nuk duat të flasë dhe ti përmënd emrat, po këtë shëndetësin falas popull harroje. Harroje dhe mos u shqe me iluzionet të tila me paturpsit e asaj ministres, si o një ministres të kur, po ajo ka rëna qili, po do i këtë dorheqe dhe nuk i zdo si veta jo o burë. Do thoshe, ore për opinion dhe dirama, po foni për, na fletë për korupcionin, kush put kumla dhe darda në torvën e ti duke ezo. Në thotë anë i përshëndetësin, do marim këtë domaza, që janë këtë domo? Ore, këtë janë thjesht demagogjira. Këtë janë thjesht, këtë janë turpi më i matë që thotë, si sot, do me e krasoj me thënje në lullëzim bashës, 20.000 euro për fëmijën e tretë. Ue, po tjetë për 20.000 euro, po unë bëjtë të katërtin më tani në këtë moshë që jam, dhe ajtë më japi 20.000 euro. Bashë do të vinë në pushtet. Kishte ki populli ëngër ka të gjitha oburit e u. E kishte po të vinte në pushtet. Kurdo? E kishte po të vinte në pushtet, jo kështu. Po çfarë? Ore, po ai premtoi për Tiranën, më do të bënde tramvaja, do të bënde linja moderne çikore. Shikom, edhe njerëzit ndaj ikin nga këto, edhe njerëzit ndaj largohen nga këto thënie. Shikoj, do të them diçka, nëse hap Facebook-un dhe punon me atë ditën, un jam moshadar po punoj. Vetëm do të të them këtë, që të adin, që ko atje, shkel atje të kajo, që jepa i është, nuk e tja i saj, për blektori, që sa kope dit për dit, sot kam lezuar, në Shkodër shite shin lopët, një fer me lopëve, që ko dit për dit, se sa dalin që shiten, do t'jap shumë në tim, unë jam në Mashkullor, janë prishur deri tani, 5 kope të përqëndruara, kam ngelur ere, 6. Dhe pregatitem edhe ditë të tjerë që ti prishin që kanë 500 në mpla. Pse? Ja ta themu që të thash dje që nuk punon asë kulota, asë pjori, asë i zgjë. Malin e mbuloj ferra. Ata nuk kanë ku të venë më. Nuk kanojt më në malë. Êshtë dhe pa mundur të shkelës. Se po të vësh një zjarë, që vetëm zjarë i është duka të se duka zgjë tjetër. Se ilaqe ata nuk e së përgatin do të përshëmë një vis, mos të hajt dhe të thajt perra dhe këto. Po, për një zjarë të vënë, ke maksimum i 15 vit e burë. Po, a ka bras njeri mo të bëj. Po, të themo, as një fi, as dhe singari kur hendezin me një kovë ujë për para.
që janë doma. Këtu, e kuptoni që të degeneroj, e kuptoni që të ham ishte kalmur. Mirë. Gjithë të mirë, atë së të zemë. Të falenderoj. Plotë, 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 poshë, së të zemë, zotëri. O të gjitha që të thash janë të vërteta, dhe letë të më korrigjoj një që të flasim bas mua. Ajë gjithë të mirë. Mirë, të falenderoj. Ishim në telefonat në Gjirokastër, kemi kohë për telefonata të tjera në këto momente. Shkojmë te telefonata e radhës. Alo, mirëmëngjes. Nuk e di nëse kam edhe këtë telefonat të radhës. Po, mirëmëngjes, zonjë, nga telefononi? Nga Fieri jam. Po, përshëndetje. Përshëndetje. Po, më thonë. E ndjek këtë emision me shumë kujdes dhe shukur që u lidha një herë. Për sa i përket shëndetësisë, jam dakord se janë bërë spitalet privat, ato klinikat private si mizat e dheut, janë shtuar. Edhe laboratorit. Dëgjo, më falë, edhe qeveria faktikisht po punon, por nuk ka kontrole. A më dëgjon? Po po, jemi live. Ashtu. Edhe kryeministri jon, Edi Rama, dhe qeveria, të punoj shumë, edhe të spitali i memorialit, se dhe aty ka të vorë, kanë filluar hilet. Qërë probleme shka atje? Na i thoni pak. Ka rëndësi, të bëjnë kontrole më tepër ata, se dalin vetë ato provat. Jemi të sëmur, jemi të sëmur. Ben një analizë gjaku, edhe do të bësh analizën e gjakut pas 2 muaj e gjysë. Po atëhere, unë do kemë vdekur më në birë. Që shë popullësia, thonë e zvogluar, mjekësia shtuar, atëhere, se janë të zgjatje. Pra, duhet të them që ka shumë hilera edhe në këto drejtim që të them unë. Po them dhe një diçka tjetër. Përsa i përket ujit, se nuk lidhem dorë gjithmonë. Flitet që do rritet çmimi, dakord, le të rritet, po ujësiesit nuk po bëjmë punën e duhur. Do të thonë ju pse? Sepse, shikojmë shumë sahata në lagje që ka lidhje të jashtë lishme. Shkojmë paturinot, bëjnë si kur të shikojnë, a marin rushpet, a qysh nuk mund të flasë do. Prandaj, ta këni dhe ju këte në qëndër të vëmëndjes. Pra, se të thash, flasë nga Fieri. Shkojmë me e paguim lekun. Halal, pa i... Fieri si e ka ujnë, e ka të shtrend? Apo jo? Ujnë në Fieri, është i shtrend? Digjo, i shtrend, pa i shtrend nuk mund të flasë, se nuk e di krahasimin me të tjerët. Sa paguan një familje normale në Fierë? Mujore? Tëshi, nuk mund të flasë dot. Nuk jam e pregatitur për këte. Të më kalësh, e? Jo, thash më ju vetë, një shëmull personal. Unë jam veti tret, po paguaj, se unë të them të drejtën, isha një farkohe, kisha fëmit, dhe s'kisha mundësi të paguja, tani jam e detyruar, sepse kam harxuar, paguin dhe ato atëhere, edhe tani. Po do t'i paguaj se i kam harxuar. Pa tjetër, pa tjetër. Kupton? Ashtu. Kam edhe një diçka tjetër për arsimin. Kam që mësuse, prandaj po ashtu. Plot gjera janë berore birë. O, sa kemi punuar ne me mishe me shpirë. Kemi iku me urtë të tëra në këmbë. Edhe nuk kanë koheshim. Nejse, iku ajo. Po, nuk po them. Në arsim nuk po punuat si duhet. Mësuset po rjepin zënsit. Për të marë në notë të lartë, po paguet lekë. Do të thoni ju, e di, po, plot të raste, po nuk mund të flasë më tej. Nuk mund të flasë më tej. Dhe, të themë, të drejten, kemi shumë e shumë gjera për të themë. Po po e themë dhe po e mbjumë, kjerë qeveri, po punon shumë, faktikisht, por nuk ka kontrole. Nuk ka kontrole fare. Faleminderit, shumë, shumë, që më pritët. Faleminderit, ditë të mbarë dhe për ju në Fier, telefonata radhës ishte në Fier, merë kishim qënë, ishim Gjirokastër, Tiran, kemi qënë Kavaj, në Shkodër, në Korç, edhe nga Italia kemi patur telefonata, shkojmë në telefonatën e radhës në të momente. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, prapë në Fier. Shëndetje Fieri. Po. Sot Fieri ishte rekord, dje ishte Shkodra dhe... Qasë nga Fieri Shqipë. Dhe Lezhë. Para Zotit e para Ligjit jemi të gjithë barabartë. Pa tjetër.
shteti duhet jetë regulator për të gjithë popullin në mënyrë dhe barabartë. Rrugën e krimit në mjekësi e ka hapur vetë politika dhe shteti, duke ndërtuar të gjitha ato spitale dhe qenë ambulantat, të gjitha ato private, dhe në spital nuk ka, do të thotë që mali i mirë apo mjekimi i mirë ka shtetë privati, ata që kanë gjepat plot dhe në atje, dhe populli fukara vetë në spital, o do dali vdekur, o do rri të vuaj atje. Edhe zoti që është një, e nuk bëhet dy, sa unë do vi, mrekullisht, në fund do tjetë grua. Ajo grua është paraqitur ka 25 vjet, është intëruar Shqiponjë, ju thoni ku ishte zoti. Zoti është mrekullisht, e kishte nën Tereza, e ka Shqiponja në gji, ligjet, drejtësia, gjithçka është e zoti, dhe ne që vim me mision dhe flasim për drejtësi dhe pastërti e paqe, nuk na hapet vendi, as në ekran, të unë që kam marrë dhe kam folur aty të Alban Dudushi para të shumë vjetësh, trokita unë, pa u hape ekrani dhe ndërtu e misioni. Me pak fjalë, o ligjë, o kiamet, do të hedhë të gjithë në detë, a e doni me tërmet, të rafshoj e të bëjshesh, apo doni ujtëzi, të shduk mos të lenjeri, të shonë kushësht e rëndi, unë luta o Allah, të lutem o dhe ata, dhe zoti më tha, kiamet nuk ka. Alban Dudushi ndërtoj studion dhe unë erdha fola plot 2 orë. 25 vjet kam në mision, profecia është mbyllur, vepra gjykimi është bërë, me shkrim ka ardhur, dhe në televizionin tuaj kam folur, në asnjë televizion tjetër. Në DNI është presidenta 25 vjet që ka materialin minor dhe kryeministri. Asnjë lek nuk kam dhënë për gjithë profecinë, me unë kam filluar profecinë me shkrim 99-ën. Pa pension, pa pun, jam robitur arave. Ju dua them, këto gjëra i ndërton politika, i ndërton sistemi, jo për paqe, jo për popull. Ti do thua që pse jo për paqe, se kanë investuar për luftë, për bombën atomike, për shfarrosur njerin, për koronavirusin, i ndërtoj shkencën. Dhe, zoti thot, i gjo kiamet, që do thot, hoxha që bënë celebrime për 4 gradi vjen trangat. Ata që morën vendim që kryzuan Azretin Isa ishë ndërruar Jezus. Edhe shumë e shumë politikan të tjerë që të nosin paqen dhe jetën e popullit, hapni vendi fest, mos mirin vendim e pafen, shëjntoria ka ardhë, Shqiponja e madhe, flasna firë ju përshëndes. Mirë, faleminderit. Ishte një telefonat shumë interesante kërë fundit, duhet ta pranoj, e përshëndes zonjën nga qyteti i Fierit, foli për disa profeci interesante në fakt. Mirë, kemi kohë për telefonatat të fundit, 2 ose 3, shkojmë telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje, nga telefononi, zotri? Alo. Telefononi nga Mallakastra. Po, përshëndetje Mallakastra. Po, dëgjoj? Po, ju dëgjoj shumë mirë. Përshëndetje, dëgjoj. Kam një problem unë me spitalin e syrit francezit. Po. Më dëgjoj? Po, ju dëgjoj. Gruja ka 20% të kimit, ka bërë një vit, gjilperat pa lek. Edhe më thotë doktorin a gjithi bërë se privati, po i bërë me, po i blej 300 euro. Më thotë që vendimi i severis nuk e di, mund më sharoni? Nuk kam informacion për këtë çështje, duhet që të jemi sinqertë, se është pak e izoluar, do të thënë, është çështje... Shiko... Po, mund të sjeroni pak më mirë? Po, se unë i thashtë, dua ta blej, thashtë, në shtetë, jo në privatë. Shteti nuk kam, në shërbehu një vitë pa lekë, bera 50... Qëfar doni të blenit dhe njëherë? Në shytë. Dhe jo, kam gruan me... 20% të shikimit. Po. Do të gjonë? Po, të dje. Edhe ka bërë operacionet dysh, ka bërë operacionet dyshit, edhe një vit, një kam bërë gjilperat pa lek në shtetë të kërë shpitali francesë, në syrit. Do të gjonë? Po.
tani, më thotë doktori që nuk ka me shteti, nuk shërben, një vit shërben pa lek. Edhe nuk shet asme lek, i blej të privati. 300 euro një gjithë per. Sa të tila i duen zonjës? Unë dua që të mësja që është përtet vendimi qeverisë, apo më përze doktori të privati. Që mështë vendimi qeverisë, okej, okay, dhe blej, do beja. Po, unë them që ndërsha duhet konsultojni dhe me mjek të tjerë. Se mund tjetë një diçka specifike që mund tjetë përjashtuar nga lista e barnave, ose pra varet. Dhe sugjeroj më shumë të komunikoni dhe me mjek të tjerë. E ka të detyruar gjithëtarën për arsye se në qoftë se çdo bëj ato, shorohet, nuk ka ilaç tjetër. Sa ka nevojë zonja për gjilpërat të tilla, vaksinat të tilla? Unë kam bërë 2 gjilpëra me lek, na 300-600 euro. Jo, sa i duhet në vit? I takon të bëj prapë. Sa i duhet në vit? Nuk e di si pas mjekut. Apo varet nga mjeku. 5-6 është maksimumi, 6 sop në vit. 6 sop. Gati 2.000 euro, 2.000 euro në vit, shpenzime. Po, në qoftë se vendimi ministris, jam okej, po. Po, kuptoj. Se ti nuk ka se i thash duhet ta blej edhe shtetë, se ti s'mund ashtë saqë, sa është privati. Unë kam përshtypjen kjo është një gjë shumë specifike, duhet të flisni dhe me mjek të tjerë okulistë dhe ata do t'ja u sqarojnë do shta më mirë, më sakt. Ju i duhet një informacioni sakt. Po, të gjithë mjekë të thonë. Të gjithë mjekë shumë thonë, po ndryshe punë gazetari, ndryshe urë në mjekun. Po. Po kupton, ju mund t'i gërmoni në qikë më thellë punët. Jo, pa tjetër, po është shumë specifike, më duhet kohë për ta seruar, do pa kohë. Nuk e bëjt do të, nuk e qënë në studio. Falemderi, nuk e dua sot përgjigjen, apo nesër. Po. Kur të mundën, unë do telefonat. Pa tjetër, mund të lidhemi me kolegët tanë dhe ata mund të aserën më mirë. Mirë, falemderit. Falemderit. Ju përshëndes ditë mbarë për ju dhe për zonjën tuaj që ka këtë problem me shikimin. Kemi ko edhe për një ose për dy telefonatat të tjera. Alo, mirë mëngjesi. O, mirë mëngjesi, Arbri. Mirë mëngjesi. Urimet më të mira. Falemderit. Arbri. Po. Ki vend, për 3 vjetë e 3 vjetë, ki vend është anarshi. I thonë një fjale poplit, një druë e shtrembër, prish gjithë barën. Po për fatë keqë nuk është një druë e shtrembër. Këtu ka a gjysma e barës e shtrembër. Gjithësësi unë po të regoj historinë të ime ashtu si që kërkove djeve sot. Në mujnë prilë... Nga telefononi që ta kuptojnë pak njërzit? Nga Lezhë. Nga Lezhë, po. Në mujnë prilë, bona porosi për vizit të francezi. Dhe e pyta në caktoj datën për në mujnë mojnë, mu vë operu, dhe e pyta doktoreshën sa lek kushton, a si lek, tha, a shtetra orë, tha. Por, i kësi laq, tha, kje për da ble vetë. A ka fajmi e kja në këtë mes? Sa kushton dhe i laqë? 150.000 lek. Dhe mjekja nuk më rekomendoj se ku me e blej ilaçin. Dola vetë në zora njeriun që shkoj e magjeti e njënën e tjetërën, po isha dhe vetë në prezens, 150.000 lek ilaçi. A mund të ave fajtore mjekën në këtë mes? Jo, pa tjetër që jo. Atëherë, para 4-5 vjetësh, kam pas njeri unë tim të ekologjiku të 6 katëshi. Ishte ekologjiku filestar, pa shku direkt atje të Kasapania. Dhe ishte një mjeke për 14 ditë resht, të pak të ndio në ditë rrisha në pavion, nuk e pash atë mjeke nëjherë duke hec me hapë.
vetën me vrap në për avion, në për pavion. O të kismuri, o të gdhoma asaj duke plëcu kartela. U mundova për t'ja boni dhurat, në njërë absolute nuk e pranoj. Jo nuk e pranoj, po më diskreditoj. Dhe atë mjeke, vetë mosha ime, do kisha dëshirë me e të ku sot mas 4-5 vjetës. Një kohësisht, ma vonë, se nështa dhe po bezdisi njërzit edhe ju. Jo, nuk nga bezdisi, absolutisht. Është shumë i që t'japim edhe shumë bujt e mirë, se njërzit janë të ndarë, po. Erdi loja që e qova njëri unë tim, ku sot nuk jeton më, dhe që atëherë në rëjet, jo më rena në spital, jeshtë spitalit, e qova të akologjiku, një kohësisht edhe mërfinat me vedi, kur shkova aty pjesë e personelit, sekretaria doktorit për kacë që plotëson të kartelen e kuta dihun, pa u njëri unë të më gjenje të e për të ranë, dhe me njëherë kërkoj informiren i bomë mërfinën aty e njënën e tjetërën, mirë për i grupë doktorash, i tha një mjekë të rej, me rutim e tethër. Si përfunim, dikush thoshte, qoje e bjere mas dy diqë, dikush tjetër thoshte, qoje të urgjensa, një mjekë e re, që uroj me mishe me shpirë, u tha, ore tha, do luni fotbol, tha. Kjo i herë tha në legsh, pale arri në gjallë, pale e ma këtu që nuk vjen e gjallë. Pra ka, para, ka dhe shumë i pozitiv, se jemi në limit të kohës. Pra ndaj, do të falenderoj. Në limit të kohës, e falenderoj e gjinë ka stritin që tha, që ministria duhet t'ja për dërheqin, por këtu s'po japin dërheqi ato që me ligjin 7501 i kanë vranja 10.000 vetë, dhe me 97 i kanë vranja 3500 vetë, s'po japin dërheqin. Të kërkojnë ndjes, e kaluam kohën, dhe regjia më njofton që nuk kemi më shumë hapësirë, të falenderoj shumë ty dhe gjithë telefonusit e tjerë, na telefononi përsëri nesër, do t'ju jap më shumë hapësirë për të shprehur edhe eksperiencat tuaja personale në përballjet me spitalet. Shkojmë reklama dhe më pas do lidhemi më njëherë me homazhet në nder të Ismail Kadare.